zbulohen mënyra të nxjerrjes nga raporti të sendeve të vjedhura. Report Televizion ka zbardhur dëshminë e dytë arrestuarve këtë të hënë për vjedhje të pasurisë nga bagazhet e udhëtarëve, punonjës të ngarkim shkarkimit në raportin e Rinasit. Mësohet se punonjësit i fshinin sendet e vjedhura në shollat e kopuzëve dhe në organet gjenitale. Ata nuk i shpërndanin sendet që vidhnin, por i kalonin vetë. Në rastet kur vidhnin vlera monetare ose sende me vlerë, largoheshin menjëherë nga aeroporti duke nxjerrë justifikime familjare. Për këtë arsye, këtë jetutje nuk lejohet asnjë punëtor të dalë nga aeroporti pa mbaruar orarin e punës. Arrestimi i punonjësve të ngarkim shkarkimit me inicialet DM 22 vjeç dhe R 24 vjeç u bë i mundur këtë të hënë fal informacioneve të marra se punonjësit kryenin vjedhje të pasurisë në bagazhet e pasagjerëve të linjave të ndryshme. Nga kjo operacion u arritë të sekuestrojë shuma 4550 euro që dyshohet të jetë vjedhur nga bagazhet shtetasit me inicialet HE. Burime nga policia bën me dije se janë marrë informacione për autor të tjerë të përfshirë në këtë ngjarje, që kanë kryer vjedhje dhe që aktualisht janë në punë. Të njëjtat burime konfirmojnë se një shkresë pritet të dërgohet autoriteteve për largimin e këtyre personave nga puna. Report Televizion ka denoncuar dhe më parë rastet e grabitjes së bagazheve në aeroportin e Rinasit. Në 17 prill të 2018, Report Televizion zbuloi skandalin e vjedhjes së sendeve nga valixhet në aeroportin e Rinasit. Ngjarjet të ndodhura në vazhdimsi dhe të evidentuara për policisë pas kallëzimeve të udhëtarëve që në korrik të 2018.